Nga Vatikani uron besimtarët katolike dhe kardinali 96 vjeçar shqiptar, eminenca e tij e lartë Ernest Troshan Simoni. Vlazen e motra shqiptar ku të shieni, jetojmë në kohë kur njerëzimi sot u shumë për të papritërve. Sot është festa e ngallnimit e pushtetit pa matën të Krishtit për mi shkatërim dhe vdekjes, që i tërshan gjithë njerëzit e web, më thanë, piflimi në shpirt, pas që në Krishtin. Kjo festa vale për që gjithë në urojnë, që gjithë pohë të bostë, gjithë të fejë që tjenë, të kënë drejten njënët e dynin e në bekatin në Krishtin. Urojnë që gjithë popullë tonë, kodra që të janë botë, që ku që u thamë më të farë, bashkojnë gjojnë, për patë madhëmëshës në Krishtit, me të nesë paqë, me të nesë 36 miliat lyve, që i në të zatë e ka bërë vetë kërë vetë në vetë madhëmëshme, për me dhanë gëzimin, me dhanë shpërësën, në shirë e pamatën që të zojshë beku në asfi që nuk shikon për gjithmonë nërë me sënë për falën tonë që të gjanë dhe ta në përshirë e pamatë dhe vetë finurë që thotë për hapjën të ashtin të amë të Krishtit që gjithë popi të bostë të jenë në harmoni bashkë, begati e në vëndërimi. Për shumë vjetë bashkë e lume bashkë të njënë të Krishtit e të rëmë vitë për mjë vdekje bashkë të hapjës tyre të lume shparën për gjithë të Krishti kjo dhejta këzimi e lunia e gjithë popër të bosë.